Pas përmbytjeve që përfshin qytetin e Vlorës si pasojë rreshjeve të fundjavës që lan pas, kontrolli i lartë i shtetit ka nisur një auditim për të nxjerrë përgjegjësitë dhe institucionet e përfshira. Siç bëhet e ditur, pjesë e kontrollit të KLÇ-s do të jenë disa institucione vendore, ku do të verifikohet për të zbuluar shkaqet që sollin situatën dramatike, me pasojë të shumta për banorët e qytetit bregdetar dhe disa institucione aty. Pjesë e këtij auditimi do të jenë institucionet e pushtetit lokal si dhe ato qendror, për të parë si u menaxhuat situata e krijuar. Auditimi i ekipit të inspektorëve të KLÇ-s, i ngritur më një herë pas përmbytjeve në Vlorë, do të zgjasë disa ditë dhe do të përmbledh konkluzionet në një raport. Ndërkaq edhe prefekti i Vlorës paralajmëroi se do të vijnë para përgjegjësisë të gjithë përfaqësuesit e institucioneve që nuk reaguan në kohë, kur çarja e kanalit të ujrave të larta shkaktoi përmbytje të mëdha në qytet, duke dëmtuar shtëpi e biznese. Bashkia e Vlorës ka deklaruar se për banorët e prekur nga përmbytjet do të ketë kompensim të dëmeve.